Parajas, mbitë gjithajo që është për të këndë, nuk të bukë të pas kukus për pushtet dhe e dominim shoqërorë. Nësa në problematike e Kosovës nuk është në pozicion që të këmbuar për të qka që të diktoj kushtem, fa jo të të pranoj absolutisht që të qka që jo për nga në partijë problematike të Kosovës, ka vjesëruar analisti Halil Matush. Si për tim që nërjare edhe pse të duan nga kredi për problematike të Kosovës, sa Mustafa të të jetë edhe në nërë të e këmë të duan nga partijë të problematike e Kosovës, Doesn't make a difference, but it's valuable.